Autoritetet në Kosovë thanë të shtunën se ka arritur në 130 numri viktimave nga koronavirusi që nga fillimi pandemis. Në 24 orët e fundit, 6 persona humbën jetën, ndërsa 125 nga 562 të testuar dolën se janë të infektuar. Autoritetet në fillim të javës vendosën një varg masash më të repta në përpjekje për të frenuar zgjerimin e infektimeve të cilat po mbikëqyren nga policia Kosovës. Kryeministri i Kosovës Abdullah Huti tha sot se masat e marra nga qeveria për kufizimin e veprimtarive ka filluar të ulë numrin e të infektuarve me COVID. Ai bëri këto komente në një konferencë organizuar nga Instituti Reinvest me titull Bashkëtesa me COVID-19, tri shtylla të rimëkëmbjes. Unë besoj që në 4-5 ditë e fundit, është tani janë në fundit për shkak këtyre masave, numri i të prekurve ka fillu të bije. Jo në masën që do të dëshirën, po në presë që për një avë dy të përgjysmohet ndoshta numri i të prekurve, ndoshta edhe për shkak të rritjes së efektivitetit të masave. Kryeministri Hoti tha se luftimi pandemisë mbetet përparësi e punës së qeverisë së tij, ndërsa paralajmëroi shtimin e kapaciteteve të testimeve. Me gjatë po duket se po fillon një val e dytë e pandemisë, pritet kanë qenë në vjesh të fillojnë kjo val, po duket se është shumë më herët vlerësimet e ekspertëve shëndetësorë dhe vendore dhe ndërkombëtar janë që masat kufizuese që janë marrë në Kosovë të mbyllës komplet të shoqërisë dhe të ekonomisë, po dhe në vende tjera e kanë zvogluar në mënyrë si më thënë administrative, artificiale për hapjen e virusit, dhe sapo kemi filluar të hapim ekonominë edhe ne dhe vende tjera në regjion edhe në Evropë ka filluar prapë për hapat. Numri i përgjithshëm i rasteve të konfirmuara arriti në 5617 persona. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike tha se deri të shtunën numri i përgjithshëm i të shëruarve është gjithsej 2811 raste, kurse raste aktive mbetën 2676 persona. Për Zëre në Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë.